Ndesha, Enke Xhangoli, Klan News. Ju thatë që protesta nuk do të ndale deri në arritjen e qëllimit, po cili është qëllimi? Në këtë protest, a do të tentohet të futet në godinën e kryeministrisë, a do kemi skenat ngjashme me 8 janarin këtu në Selim Blu? Qëllimi i protestës është të ngresh shqiptarët në këmbë kundër këtij regjimi armiqësor, ndaj interesit kombëtar të shqiptarëve, dhe kjo çdo njeri që i thot vetes shqiptar e konstaton. Ti ngre shqiptarët në këmbë kundër një regjimi që ka futur duart e zeza në xhepat e tyre, dhe po i varfron çdo ditë. Unë dje ju informova në parlament, të dhënat e fundit në statit tregojnë se qumshti, veza, djathi kushtojnë 107% në raport me çmimet mesatare në Bashkimin Evropian. Pra janë 7% më shtrejt se sa në Bashkimin Evropian. Në një kohë kur rrogat janë 6 herë më të ulta. Vaj dhe yndyrnat kushtojnë 106% më shumë se në Bashkimin Evropian, mesatare në Bashkimit Evropian. Inflacioni është gënjeshtër ajo që thuhet. Në qoftë se ne përllogarisim peshën në buxhetet familjare të ushqimeve dhe rritje çmimit tyre, inflacioni shkon në 19%. Pra, kemi të bëjmë me një situatë që përëndohet në mënyrën më progresive, po fryet arka e qeverisë e cila plaçkitit dhe grabit nga zyrtarët e saj me 320 milion euro vetëm nga rritja e çmimeve fiton qeveria. Dhe ndihma ekonomike jo që nuk rritet, por zvoglohet me 2%. Rroga mesatare jo që nuk rritet, por ulet dhe në krahasim me vitin e kaluar. Dhe e vetmi kompensim që u bëhet është propaganda mashtruese, se po kompensojmë, se po japim, se s'po japim asgjë, përveç se po me çdo firmë po vjedhin, me çdo fjalë po mashtrojmë.